Atëherë fakturën sulim ndoqëm edhe prononcimin tuaj dhe kronikën pak më parë. Ku qëndron problemi tek ulja e çmimit? Pra pse ulet çmimi i qumshit? Në fakt u bë pothuajse viti 4 në cilën tregu i grumullimit qumshit edhe i shitjeve të produkteve apo nën produkte ti ka një lloj disbalancimi me realitetin apo me atë çka ofron tregu në të vërtetë. Në fakt ne kemi pothuajse është e 4-ta herë, e 5-ta herë e cila që nga prilli 2023 e deri më sot ulet çmimi i qumshit në grumullim, pra tek fermerët e blegtorit. Dhe nga ana tjetër nëse do shohim çmimin te konsumatori kemi pothuajse rritje her pas here dhe nuk kemi ulje. Pra kjo ulje e çmimit tek detori nuk është reflektuar te konsumatori. Një dhe ana tjetër është që në gjitha rasteve kur ne kemi ulje apo rritjeve të çmimeve fundike, ne kemi jemi në sinkron. Ndaj her pas here është drejtuar edhe autoritetit konkurrencës për të bërë detyrën e saj që ngarkon ligji që të shofi në fakt rregullimin e tregut, sepse po flasim për një treg monopolist, për një treg i cili diktohet kryesisht nga përpunuesit e mëdhenj të qumshit dhe i cili gjithë pasojat po i vuajnë vetëm dy shtresa të shoqërisë tonë. Blegtorët, ata që prodhojnë qumshin dhe konsumatori, ata që paguajnë. E kuptoj, por çfarë mund bëhet në këtë situatë, zotë Resulje? Cilat janë zgjidhjet që ju kërkoni? Në fakt, që nga 1 prilli është krijuar një situatë kryesisht në zonën e Vlorës, Fierit, Lushnjës edhe Beratit, e cila eskalton duke nesër në orën 12 do kemi edhe një protest në rreth rrotullimin e Savrës në autostradën Lushnjë-Fier, e cila prej 1 prillit fermerët e këtyre zonave nuk u tërhiqet qumshti i tyre dhe është një lloj forme presioni vetëm nga industria për punimin e qumshit. 10 më të mëdhenj e qumshit në Shqipëri diktojnë tregun e blerjes dhe tregun e shitjes dhe kjo i ka dhënë blegtor në trysni të tillë në të cilët i qonë ata në minimumin e jetesa apo në minimumin e, si thonë, e daljes me fitim apo mbajtjes apo mbashtimit të blegtorisë tyre. Në fakt, zgjidhja është fare e thjeshtë. Kur thëmë fare e thjeshtë, është fare e thjeshtë, pasi duhet vetëm institucione shtetërore, përfshirë autoritetin kombëtar të ushqimit, i cili duhet të dalë dhe të monitorojë dhe të kontrollojë tregjet, cilësinë e produkteve, falsifikimin e tyre. Mos harrojmë që para një jave në një emision investigativ u konstatua në një analizë që industria kryesore ose më të mëdhenj të qumshit në Shqipëri tregtonin te konsumatori një qumsh me 30% ujë brenda në të. Pra e pafalshme ky lloj mashtrimi. Po ashtu, vetëm nga dhënat e doganave në 4 muajt e fundit kemi mbi 2 milion euro qumsh të importuar kryesisht nga Slovakia, pjesa më e madhe Hungaria, Serbia dhe Kosova, të cilët në asnjë etiketë në 3-4 muajt e fundit nuk e pasqyrohet në etiketën e produktit sipas ligjit të ushqimit. Çka do të thotë? Që ne importojmë qumsh nga jashtë, bëjmë fasonerin paketimin në Shqipëri, dhe në fakt konsumatorin i çojmë një produkt duke shkruar aty nga fermat e zonës, apo e përzgjedhur nga fermat më të mira të vendit.